Ate, rikthehemi përsëri drejt për së drejti, debati vazhdon në gjatë publicitetit. Murizi, ku të ndërpreva? Ndërpreve tek hetimi i ngjarjes në kompleks. Po. Pra, 20 janarin, unë nuk e shoh fajtor vetëm qeverinë. Qert. Po sepse ta mora në analogji atë që ka ndodhur në Amerikë, dhe atë që ju cituat për në Paris, për në Rom, për në Athinë kur digjet Athina. Hmm. Hetimet apo plagosja, apo vrasja, që ka në atë, një me njërë vrasja. Në ka sindikata dhe anarkist. Më duhet të asam, Murizi, më duhet të asam, më duhet të asam, sa këso një gjë. E që ka ndonë dhe Amerikë, atje, kishtë edhe në protestu, ka popull që biso në ideologi, gjë që që zdovë. Në këtë rast, nuk e din, as ju, as unë, nështë as shemësi, nështë, që ka pas apo jo Tarmatosën në 21 janar në tur. Unë po flas për atë që ka ndodhur, atë që po ka ndodhur Tarmatosën. Dëgjoj, nuk e di, nuk e di, kjo është histori vetë. Muris, Muris, dëgjoj. Unë e di ndershmërinë tënde dhe sa sa pro familjes je dhe pronës. Ti u ndihmoj vetë. Po kë po mbron? Ti u ndihmoj. Ja të lum, kaq. Ti u ndihmoj. Ke peqet mbron. Ti u ndihmoj me një fjalë publike. Se po të keq kuptonte. Unë u dyzova, u habita nga qëndrimi i prokurorit Spakut, që shkonte në gjukat lartë, për të mos e fillu, për të mbrojt mos fillimin e kësaj qeshtje. Unë personalisht. Pigurisht. Dhe qysh këtu, kam të drejt të dyshoj, atë që tha Shemsiu, që do të ketë një drejtësi të kulluar nga ky Spak që nuk ishte dëshirë nëse, për ta hetuar dhe këtë dëshirë mbrojtë. Se thash, nëse si? Mundem. Se thash që do ketë drejtësi të kulluar. Jo, pra. Bile u thash do kompensohet. Bravo. Ore, ne du të ngushtojmë familjet e viktimave, sepse, më falë, një gjë e filluar me zorë. Ore, t'ju ndihmoj vetëm një fjalë. Me urdhër, se vendimi i gjykatës është urdhër. Prenci, prenci, bashkë ishim e thamë në një mars. Jo, të kërkova, të kërkova një. Jo, e thamë në një mars, bashkë. Kërkova ndjes. O, pa tjetër, pa tjetër. Zotë i zotë i zhej. Një gjë e filluar, jashtë dëshirë se tyre që duhet të ajtojnë. Për informacion. Me urdhër, pse nuk kam shpresë të drejtësia unë, sepse këto çështje me ngarkesë të madhe kontrollohen nga politika. Po. Sot një nga protagonistët e trupës së gardës që na tradhëm rapra shpine është përblyer me funksionet pushtetit vendor nga Partia Socialiste. Ai drejtuesi i mjetit e din ai. Ose ai gazetar di shumë. Drejtuesi i mjetit që kishte eksploziv brenda. Sot është drejtor. Ore zotri, e po ti ke ish kryetar të fuqishëm bashkisë që janë sot në burg. Të lutem. Ti ke njerëz të lutem. Ore kush ka fuqishëm? Ku kanë kokën? Ku kanë kokën spaku për atë? Me dëgjoj këtu. Sot kush i mbron atë? Drejtuesi i benzit, drejtuesi i benzit. Kush është? Drejtuesi i benzit. Kush është? Nuk kush është? Që erdhi me eksploziv atje që u futën kriminal. Është drejtor në administratën e qeverisë së sotme. Po kush është? Është drejtori i rëndësishëm dhe kryetari i rëndësishëm. Dhe a e kuptoni tani që këto tallët Edi Rama edhe ish pushtetar të djeshëm tallën me familjet e katër viktimave dhe mbaje mend, fiksojeni. Fiksojeni, të lutem. Kam tjetër bindje që po them, se janë si çfarë tallë 13 vjet. Do t'i vihet kapak edhe me Gonigalit, edhe 21 janarit, edhe Gërdecit, edhe inceneratorëve. Do kompensojnë teorinë e kompensimit të krimeve makabre që kanë bërë pushtetarët e djeshëm dhe të soqëm. Do të jenë viktima ata që kanë qenë viktima. Ka një problem. Atëherë nëse nuk kjo ai perceptimi publik që ka pasur ndarë që s'ka ku që ka shëndet. Ja këtu do të jemi. Por ky emision nuk bën parashikime, ne nuk bën dot parashikime. Ne po marrim shumë shpejt. Ne po marrim, shiko, ka një gjë, ja ta them unë. Të lutem. Se nuk bën dot parashikime. Fakti që po dënimin e japim dot me sekondë. Ti the Sorosi, unë nuk e di. Kush ka lobuar që familjarët një sekondë më kanë shkuar deri në Strasburg. Dakor, është shkuar në Strasburg. Nëse po thatë se kishin para të shkuar në Strasburg. Po nuk kanë pasur para. Po patjetër. Po them zyra advokatike. Ora Partia Socialiste mund të ketë çuar më. Ka lobuar ata. Ora pas kanë qenë protestuesve. Jo, po nuk kanë rëndësi, nuk kanë rëndësi sigurtisht. Edhe sigurtisht. Pra, është lobuar dhe sigurisht është bërë sepse ata mund ta kenë për qëllim politik, për qëllim për të gjetur të drejtën, është punë që koha e tregon. Tani, fakte, gjykata e lartë, nuk tha, asu nuk po them asmi as keq. Unë po lexoj fakte, gjykata e lartë urdhëron Spakun ta hapi. Tani Spaku, ne jemi këtu. Ne nuk mund të themi dot që nuk do ketë drejtësi, nuk do hapet, do mbyllet, do tallë, sepse është ora është qendrim politik. Mua më intereson analiza. Është qendrim politik. Jo, ky është qendrim politik. Mungesa e dëshirës së prokurorit Spakut për ta rihapur dhe debatin që ka bërë me Inga Sokolën gjykatar. Ora tani nëse neve mund më çon të mendoj që Spaku s'e ka pas këtë dëshirë vet. Po më Spaku sepse
Ai ce problem tjetër, më thënë. Po këtë do ta hetoj tash. Në rregull, po të shoh. Pra, njëri që nuk e jeton me qef. Ne këtu jemi. O, zhe, ti bishkun. Nëse unë jam prokuror Spaku dhe më bëj dosja juaj. Si do ju qefi më? Që kam muhabet me ty? Po mos ti, mos ta kapë në farfeja që po shkon aty. Po ta gjej ta marrësh ti. Po nuk do të dënosh. Po mos, po sigurisht. Ora, prokurori Spaku, të lutem, a ka prova apo s'ka prova për të hapur edhe një herë këtë histori? A ka ngelur më gjë nga këto prova apo jo, se ka kaluar 13 vjet? E kupto, nuk është puna thjesht të uqëllua Lex Nika dhe do gjejmë do gjejmë sot gardistin, jo, më, nuk është problemi këtu. E kupto, edhe një herë. Gardisti është dënuar aty më një. Po jo, më është për histori tjetër, nuk është fare për këtë. Do të 360 gradë. Kjo është urdhë. Shqetësimi ky është sot. Kjo është çështja. Kjo është çështja. Në qoftë se. A duhen apo? Deri më sot. Nëse jemi gjithë dakord që duhet të tuam kompleks për çfarë do të ishte. Jo, por nuk është puna, ne zvendosim gjë. Po pra. Ne po themi ku po shkon. Dakord, dakord. Po do fillojmë me këtë, pra, do fillojmë me këtë. Dëshmitë e këtyre. Çka kanë parë, si kanë parë, dhe ke fakti nuk shkohet kështu. Dëshmitë tani, dëshmitë këtyre më. Për sa duhet, për sa duhet shef këtë vullnet pra, sepse prokurori i Spakut ka marrë gjykat lart dhe ka thënë që unë e shoh. Lëre më ti, lëre se lëre atë shfaqjen që bëhet aty, mos ti s'ke qenë fare. Lëre shfaqjen që bëhet, që bën si nevrik gjyqtari, thotë po ti e di ti çfarë kërkon. Apo mund të po pse çfarë të duket ty? Po tere, kush më pengon të gjykoj që do tallë dhe 2 vjet tjera derisa të mbaroj jetimin? Po të shohim. Me që kanë tallë atje. Ne këtu jemi për të parë dhe për të gjykuar mbi atë që bëhet. Nëse ju e keni bindje që ata janë tallë në seancë, prokurori tallet me gjyqtarin e gjykatës lartë apo me trupën gjyqësor të gjykatës lartë? Jo, ai kush më garanton që nuk tallet vetëm zyrë ti ai kur ta ke dosin? Tani unë nuk bëj parashikime kush tallet. Unë atë që e shikoj e perceptoj dhe kaq vite. Jo, ju duk tallë ishin sa. Jo, po tallë ishte, apo ishte sken më komplet. Po unë s'kam qenë atë. Po kush tallë? Ti je se tallë, unë thash ishte sken. Një sken me prokurorin e gjyqtarit për të dhënë rëndësi çështjes. Tani kur të kthehet zbardhet ky vendimi dhe ta marrë Altin Dumani, që e kemi bërë lec Altinin, ë? Se jemi shumë gatshëm të flasim për tjerët. Në momentin që e merr Altin Dumani, gjëja regjistrohet. Do të dohet 360 gradë, do të dohet nga themeli, do merren pyetje njerëz që kanë qenë dëshmitar okular, viktimat, do viktimat kanë kamera të para, do merren gjithë ato presidenti, do merren do të merren do të bëhet fashikull dy me njerëz që nuk dëgjoni. Një fashikull procedural do bëhet gjithë dosja tashmë gjykuar e dy të tjerëve. Por do idhet short më. Po them Altini sepse Altini përfaqëson Spaku, nuk thash Altini. Elida, Elida, një sekond. Atë mirë është domethënë ta mori vetë. Respektojmë dhe dojnë gazetare femër, që i kemi shumë të pata në Shqipëri, të flasin, dhe ku di unë, ne si meshku shqiptar, që kemi traktuar gjithë zakonet e kanunit lektura e gjinit, dhe ishte mirë të kishim më të respekt për të femëra guzimtare, gazetare, që ngrihen, dhe nuk kam frikë të thonë të vërtetën për para njerëzve, dhe do njerë dhe dhunohen. Këto femra, si rasti sotëm, në kafeterin Mon Amour, në stadiumin Dinamo, që edhe njerë falenderojnë stancat e larta që ndërhyrën shpejt. Po mos kishin ndërhyrë, sot, do kishim një tjetër viktim të gazetarisë të gjinisë femërore në Shqipëri. Prandaj do ishte mirë të respektojmë gazetaret, sidomos të gjinisë femërore. Po sepse ato ngren zërin. Po e ngjojmë me tani le të kalojmë në këtë pikë. S'ka gjë, Murizi e diun. Lajmin e dytë. Nuk ka lidhje. Nuk e mora tani. Nuk e di si lajmin. Në datën 1 mars 2024 unë në këtë emision bashkë me nuk e di, o anduena të lutem më fal, domethënë me gjithë bukurinë dhe inteligjencën tënde, por ai zotri atje sot më ka arritur shumë vlerësimin ndaj ti. Ka një ti paret e ti janë, nuk e di, të kujtojnë Lek Zaharin të kujtojnë dikur ka pas bura kjo arbri. Dhe është burni që është sot këtu paranesh dhe thot kam qenë unë dëshmitar aty. Dhe le të më thrasin dhe dëshmoj. Në 1 mars, kemi qenë ne dy që thoshim ta marë Spaku. Dhe kishte të tjerë që thoshim s'ka për ta marë Spaku. Ja që Spaku e mori. Ja që pas ka drejtësi pra. Ja që le ta ndihmojmë pak atë institucion që është i vetmi që punon. Kam bërë një dhënë deklarat e keni të ABC News dhe të 360 gradë pika lëtë Artur Zhejt. Që duhet jemi dhe pak konsekuent me ato që themi para publikut. Jo, sot themi mandarina, nesër themi qofte. Regull, të kemi një vazhdimësi të asaj që themi.
dhe prenci u kujton një patriotin tim, ka qenë kryetar kuvendin nga Labëria, kur vajti, kur akuzuan, vajti pa xhakete, hoqi e mbajti në dorë dhe tha, po, unë kam qenë, tha. S'kishte asgjë këtu. Ja ku jam, tha. Atë më kujton. Okay. Dhe të falenderoj shumë. Jo, faleminderit. Dhe duhet këtë burra, kjo është Shqipëri, këtë burra. Faleminderit, por unë... Dhe burrat nuk vendor mbi gratë. Do të gëzohesha shumë. As i ofendojnë. Okay. Vetëm i adhurojnë, sepse të gjithë kemi nëna, motra, bashkëshorte. Okay. Dhe vajza në familje. Të rikthehemi më ngushtë ke kjo temë. Jo, me qenë se më përmendi emri vetëm një fjalë. Po, patjetër, duhet kalojë një ditë pastaj, po. Un kam ngritur zërin. Un kam ngritur zërin. Edhe kur është vrar Rasha nga policia. Tani do më bësh të përlotem, prit, po vazhdova kështu. Prit, e kam ngrit zërin. Edhe kam protestuar. Unë vi nga dy prindur ushtarak. Të lutem. Okej, prandaj. Të lutem, bëjmë të sjell vëmendje, do sjell vëmendje diçka shumë interesante. Kështu që mos më emocionoj më tepër. Un kam ngritur zërin edhe kur u vra Rasha. Edhe kur deshten ta bëjnë person të armatosur, por armën që hodhi policia nuk u hetua nga spaku që të gjendëshin kush ishin ata që e hodhen armën për ta inkriminuar Klodian Rashën. Unë e kam ngritur zërin edhe për një 8-4-ën që ta merrte spaku edhe ta hetonte atë ngjarjen e famshme ku kishte ministra, kryeministra të implikuar. Të majtet të djathtë, sepse realisht i kam bërë, kam punuar unë dhe me të majtet dhe me të djathtët. Të gjithë të inkriminuarit, kushdo qoftë, nëse spaku do t'i qojë gjithë në burg, do kemi respekt për spakun. Populli, opinioni publik, do të ketë një dritare nga të shoh, nga të morajer, nga të ketë frimarje të pasër. Ketë një rezë shpresë. Në të kundërt, po pra, pikërisht, sepse në të kundërt, nëse mbahet njëri krah dhe sulmohet tjetri, nëse mbahet kjo tjetri dhe sulmohet tjetri, kjo nuk është demokraci dhe shtet ligjor. Por, një sekundë, prezi, sot ke një super arrestim tani që mund të bënim një emision të tërë. Gjithsesi, për këtë po thot, që spaku është një rrezik që po godit e majta dhe shpresë për territorin mbar dhe arrestues të arrestuar sot nga spaku. Po e majta do goditë se apo po qeverisin, ato po vjen. Atëherë pra kjo është në favor o zotëri. Po pikërisht në favor të spakut pra. Të ngrihet pak më lart, steka sa më lart. Sa më lart. Steka, steka vjen me rast, si po vjen steka e 21 nëjtë. Më bëjqë pak pyetjen time të lu. Ate, kjo tem, që ja pra, duke parë se sa emocion u krijua në këtë studio, të regon që është një tem që do ketë emocione dhe politike dhe njërezore. Sepse, janë katër të vrarë, larkë gardit, larkë, nuk janë në Kapitol, Murizi, janë jashtë, shumë larkë, kjo është tragedia. Po të ishë vrarë larkë qovët brënda, unë jam kundë zdolloj vrasje, është e ka rregullore. Po hyrë brenda i armatosur, pa armatosur, me armë totë mbrojtje mbaron. Atë në qaf pas vetën se po të ketë mëshirë, ai të shpëton, po të mos ketë mëshirë, të vret. Tani çfarë mendon ti sa ligjore Nida dhe sa politike do jetë kjo? Ky gjyq apo ky etim? Këtë pyetje kam edhe për Lacin më një herë pastaj. Këtu është dhe sfida e madhe e kësaj çështje dhe prandaj dhe spaku nuk ka dashur ka mu është munduar deri në fund që mos ta marri, sepse ka një gërshetim, qoftë politik, qoftë faktik. Faktik që do të thotë, ka një vështirësi, dhe me thënë kjo do t'jetë sfida e madhe për të provuar edhe aftësin, e kujdo trupe prokurorës, se në këtu nuk dhe marrë një prokurori vetëm, trupe prokurorës që do hetoj për këtë çështje, pasi ka shumë hyrje dalje dhe këthina që do t'jetë duke ringjallur në thonjza, ma lejo, fashikullin e një piese që dhe është bërë gjë gjukuar, dhe do të rikthe dhe do të bëhet piese provave që do të mblidhen, elementve probator në fakt që do të mblidhen, dhe do ka një vështirësi, sepse dhe ndikimi politik do t'jetë i madhë. Pra, dhe pjesa edhe nga një anë, kush me ndonë se do ndikoj politikisht? Jo për teori konspirative, po ka shumë pak. Do ketë një ndikim, po do ketë një lëpresion. Unë që dhe në kraune e edhe ajo marrë vesh ka rëgjej, më lejo të spekuloj pak. Nuk do ketë, do ketë shumë njës të gëzuar. Më lejo të spekuloj. Duan të afusin doktorin sa më thellë. Më lejo të spekuloj. Cikta të rritë të dalin dhe po tani. A më lejo të spekuloj të lutan? Po, spekulosa duhet. Është një lloj spekulimi dhe në të njëjtën ditë që na vjen dhe vendimi i 1 janarit. Po e lëmë kaq. Lëmë kaq. Laci? Po për mua domthon traftia duhet ketë një emër.
edhe sigurisht që duhet të flasë. Për cilën tradhim po flet? Për atë që foli. Po ajo që foli Premç, po ajo që foli Premç, se di, por do ta rindërtoj një frazë. Interesant, dëgjojmë me zonë. Jo, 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 publiku nuk. Ore, publiku nuk s'ka një vëmendje se ai. Dëgjoj, nuk më shpëtoi ajo shprehje. E kam thënë me bigët plot. O zotri, po se po e jemi tradhuar policia e shtetit në 21 janar tradhuar. Unë po flas për, unë po flas për një reportazh, po ta përsërisë sa do. Po për efekte televizive sepse njerëzit që na dëgjojnë nuk kanë kaq vëmendje sepse sa kemi ne në studio. Sepse realizimi për çfarë tradhuri është fjalë ndaci. Po pra, për një tradhti e cila do të ketë emër, do të ketë emër sot. Po ka më emrin? Po pra, dhe këtë tradhti tani duhet na zbuloj spaku. Po, por mund na zbuloj nëpërmjet le të themi disa njerëzve që kanë qenë personazhe kryesore. Po lutem, momentin e kreacionit. Lutem. Po ju më ka i ka dëshmitar ai. Po i ka marrë dëshmitar. Po i ka marrë i kanë punë sot valla. Sot, sot. Po flas në një. Po ti marr ata. Po flas në regjistrojë. Jo, jo. Po flas në një. Do të çojë përpara kryetarin e bashkisë Matit, edhe drejtorin që ka qenë me eksplozivin në makinë. Edhe unë kam deklaruar publikisht për çfarë kam parë dhe çfarë kam bërë. Nuk jam pishman fare se kam zbatuar ligjin një për një. Kam shkuar parë unë edhe 500 forcat speciale të policisë shtetit. Për të tjerët unë nuk mbaj përgjegjësi zotë. Po pranci, vazhdo. Ti je shumë rregull me këtë me këtë gjë. Unë po flas për një tradhti. Këtë timën është e shkruar Zeza Bardh nga dy raporte shumë serioze. Nuk jam tipi domosdoshmë që bërtas gjë, nuk kam. Më fal, ke drejt. Ke drejt se ke. Okej, po flas për gjë tjetër. E kuptoj. Po flas për një situatë tani që po na vjen. Dakord, jemi në SPAK atje. Dhe tani jemi përpara përballë situatës që do të zbulohet tradhtari. Okej? Okay? Jemi tani në një kontekst komplet tjetër politik. Ku gjërat janë ndarë. Dakord? Mund të kemi edhe një që papritur na pendohet. Dakord? Dhe mund na tregojë domthonjë që atë ditë ka ndodhur diçka, atë gjën që ne nuk e dimë deri sot. Pra atë urdhrin. Atë urdhrin. Për urdhin unë s'di gjë. A ti s'di pra? S'kam qenë brenda. Pra, prandaj është. Unë deri te gardhi, mos më ndër kush më imën në gardh. Prandaj ka hyrë spaku në lojë. Prandaj ka hyrë spaku në lojë. Se tani do thirrën tani. Po të thashë në radh pra. Mu nuk më lënë kush më i brenda gardhit. Dakor pra. Pra nga një nuk i përgjigjesh. Nga një tradhti e vogël tani do flasim për një tradhti tjetër. E kupton një kontekst komplet tjetër. Të tregova, un kam parë ato që kam parë dhe ato që i tregova dhe ato që i kam parë mbi tank, ato politikanët që sulmonin policinë mbi tank në rrugët e Shqipërisë nga marsi deri me 29 qershor. Të lutem. Nga marsi deri me 29 qershor, edhe ato politikanët që rrinin me tankat që kishin grabitur shtetit, janë përballë me mua. O pra, ti në rregull, ti the qëllova, ti the qëllova me shit plumbash. Ti në rregull. Dakor, me plumba plastik dhe shihese. Po pra, unë në kuptimin e figurës të lartë. Po pra, po pra. Para ato e kam dhënë urdhër. Një pyetje teknike. Para ata, në kuptimin do të që është para ata e kam dhënë urdhër. Unë thjesht një nga perceptimi, sepse ju dini shumë mirë që në fushën tonë gjë e parë është. Cili mendoni që ka qenë qëllimi që në ato momente këta në thonjza apo i quaj tradhtarët kishin nevojë të qëllonin? Pse? Sipas mendimit tuaj. Sipas meje, ne të policisë jemi mësuar ta durojmë presionin dhe gurt. Ata të tjerë që ishin prapa në skalionin e dytë nuk janë mësuar me presionin. Nuk e kanë duruar presionin dhe janë ndier të rrezikuar më shumë se sa ne. Që ishim 140 në vit parë plagosur. Tani më lejo mua, ta përkthej. E piramidës, ta do masifikoj. Skalionin e dytë apo tretë? Por dytë. Për dytë është gardë. Pa dhe për ta përkthyer. Për skalionin e dytë apo tretë? Skalionin e tretë nuk kemi patur. Të dytë thotë. Po i dytë kur? Skalionin e dytë tani kishin murë. Nuk kishin skalionin e dytë. Komandanti i përgjithshëm. Skalionin e dytë është garda. Të lutem, shiko, mos kërkoni ju të nxirrni nga boja ime, ata që nuk thuhen. Ata kam vend ku i them. Nëse më çmojnë si dëshmitar të përgjegjshëm. Skalionin 2. Lutem shumë. Skalionin 2. Ai lutem skalionin 2. Skalioni 2. Pas kë gjëra për të. Nuk e duron depresionin. E po mendoj. Dakor, atë Murizi kush është? Atë jam në mbyllje të fundit. Po tani skalioni 2 ka kalu skaloni i parë. Murizi. Murizi, jam në mbyllje të misionit. Ka ndjenjë që jeh kupton skalion 2 të gardën. Jo, un skalion 2 kuptoj politikën. Ti çka kupton? Jo, po teknikisht skaloni 2. Se gada se ka litur që të mbaj presion. Pra, mas policisë që ishe skaloni parë, skaloni 2, gjuhë teknika është garda. Në radhiti u shtarako. Por, Shemsi nuk po thot për gardën, me sa po kuptoj unë. Ata që nuk ishin mësuar jo, të... Jo, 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 a e shko prapë për los me fjale. Skaloni 2 është garda, zotri.
Sepse, të thash, por në kryet e rëpër, ke qeni pa vëmendshëm. Të lutëm. Jo, unë nuk e kuptova, po mos e kuptova. Në zinxhirin komandues të menaxhimit të një proteste, apo çfarë dush quhet ti? Ti ke qenë mbrëmshëm aty. Nuk ka përgjegjësi asnjë lloj politikani, sepse politikanët në ligj nuk kanë drejt të japin urdhër. Dakord. Pik. Nëse ti do kërkosh gjilporën në kasht, thash ka dështuar procesi edhe te SPAK-u. Kam drejt dhe unë të Po ke të drejtë, ke të drejtë. Sipas asaj që unë kuptoj çfarë deklaroni ju. Po si s'ke të drejtë valla, ke të drejtë. Unë kam qenë pjesë e armiqësisë në atë kohë, s'kam qenë pushtet 2005, ose unë duke qenë rebel ka qenë. Po armiq ke qenë gjithmonë ti. Qa bravo. Po ne armiqë kemi qenë gjithmonë. Po desha të them që a ka qenë Se kemi thënë të vërtetën kemi qenë armiq. Po unë po më qef Kosto në lirisë teme dhe s'ma ndjen fare. Po edhe unë. Edhe unë jam i lirë. Po po di, por komandanti i operacionit. Po. A ka qenë drejtori i Tiranës në atë kohë, me sa di unë? Jo. Jo. Jo, drejt... Shiko, komandanti i operacionit është drejtori... Nëse është kjo, është shkelje hierarkije, nëse është kjo. Jo. Drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit. A i ka qenë? Zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë. Jo, a i ka qenë dhe... Po, gjithë piramida e drejtorisë përgjithshme. Pra ka qenë Zoti Burga në drejtim. Atje nuk po menaxhoi vetëm një protestë e Tiranës. Dakor, e gjithë Shqipërisë. Por, nga informacionet që kam patur, kam menuar se më kanë thënë që komandant i gjithë operacionit ka qenë drejtori i Tiranës. Kjo nuk bën sens juridikisht. Jo. Edhe për hatër të forcave për në gardh dhe jashtë. E privatizuar bisedën. Kishte nuk e kam bisedu, jo. Skaloni dytë për në gardh dhe jashtë. Në gardh dhe brenda ka kompetenca drejtori i përgjithshëm i policisë. Ose si mos bëjmë tani se tha bukur. E kuptuam i lloj. Atë skaloni të dytë duke. Ne e kuptuam se na pëlqeu. Ne të dy, ha? Se ne tek taktikisht e diun që skalonin të zgarda. Na llogarisë. Por mendova tani. Po ju mos e keni kuptuar se skalonin dy. Vetëm unë është ky zhe e kam kuptuar. Mendova që skalonin dy. Se mësi u e kishte fjallën për politikën. Është që gabim e dash. Ska pse të thushti e kishte fjallën, a i thotë për gardën. Por e zotri, unë e keq kuptove. A, keq kuptove. Në favor të publikut. Se keq kuptove, në dy që të sjaroj, kishte garda. Unë se keq kuptove, por duke jo fshes mirë shemsin, edhe si di brandë thashje për fletë, ashtu si që fletë me naia nga mirë. Në regu, adhe, ne kam... Por, tashi, unë qëllimi i... Në ngjarje serioze, unë nuk përdojnë ironi. Kam shumë pa ko. Unë jam... Zi, sa kohë që është, nuk që nëmë kene pranushme është, urdolar. Një nga krye strategët botëror, Cezari, u vra nga politika. Dhe një politikan e ka shumë kolaj të aqoja të dheu në luft. Po në Shqipëri së një vajin në politika, se po të ishim vrasë, dhe kishim të politika. Një ushtarak e mbrojt. Një ushtarak jep jetën për të mbrojt ura të dheu në luft. Ky është ndryshimi madhë. Kur thu? Me ju politikanët e ka, pse abitesh? Në Shqipëri thash nuk është vrarë për politikë, se po ti ishte vrarë. Po thot, nuk do kishim ta politikan. Janë vrarë gjithmonë pa fashmë, kështu që. Janë vrarë. Janë vrarë pa fashmë. Atë janë vrarë. Jo për politikë ashi. Do ta bëj me ty. Jo, se kam pak. Për politikë. Do ta bëj me ty po të lan. Tani do bravo se për gjinin femurore po na për gazetarët nuk ka rëndsi a duhen. Ju faleminderit. Prisja dua ta mbyll me ty. I kuadroni a duhen. Të dyer ata thash, jo se dua duhen ta mbyll ta duhen. Ta bën se dëgjove mua. Mirë ta bën. Po. Më thuaj zhej. Anduela. Atëre. Tash i gjysi pendur e zhej foli sot ke voa. Urdhëro. Me që nuk ja ne i fjalën për Lulzim Bashën. Nuk ja lëra edhe la erdhi, po me që e kishim të dy fjalën aty. Jo. Deshëm ta jo i me ju. Jo, un jam djalë shtarak. Deshëm ta kuptoni me dashakësi Shemsion. Gjysëm i penduar. Shemsion është kështu që zhej. Shemsion nuk e akuzon dot Lulzim Bashën. Deklaratën, deklaratën e tij sot tek voa e pash si gjys pendito. Okay. Unë kam drejt të shofë si pas asaj që... Shumë të drejtë, gjithë drejtë. Me në një se cili, dikush e kam e kërë, dikush me nuk një kërë, nuk shumë e një kërë. Kërë që studio lirë, jenë të rejtë. Së përgjësi. E di, po them, e pashu si... Ok, sa do të të mëse duë, shtje të sulmësh, nuk e një ferë në kam, bi fjalla. Bi fjalla. Teorikisht. Se ti e ke për zemër, unë di që e ke për... Nuk e kam hasëm. Unë di që e ke për zemër, po... Ma shumë e ka për ishëm për zemër, se e soni nga i që e për më dyrëma. Po normal. Unë s'kam qenë pjesë për shtetit tyre, po... Për dhe më mirë se ato tjerë. Jam, so, për s'kam kam pak të nuk da, i rinë. Nisi e tha, po... I fshatari im tha nga labrije, vajt me gjaket në dorë, e kishe fjallën për Gramoz Ruqin, duhet. Apo jo, në Shkodër. Dhe unë kam thënë në foltorët parlamentit, sa e që është hapi së të jenarë, jam drejtuar Ramës, mësu që ravit atje për para, për të vënë ca lule atje më datë 1 janar. Bilis për hatë këti 1 janari, këta kam bërë 3 ditë fest bollëkumi, e sot nuk bëjnë fest 1 janari në 1920 kongresin Luqës. Se kompleksohet nga këj 1 janari palaceve. Okay. Kë. Dhe i kam thënë që, nëse për 2 prillin,
ka shkuar Gramoz Zuçi, ministri i Mençur, dhe kryeministri ka qenë Fatos Nano, këtu mos na bëni standard dy fisht për 21 janarin, kërkoni ta çoni tek Fatosi që vetë tas ka qenë Berisha. Për... Se ministri i Mençur ka qenë si Ruçi ka qenë Basha. Fola për burnin e disa njerëzve që nuk kanë frikë të dalin para drejtësisë. Unë e kam pyetur atë që thonë ju personalisht. Dhe thot, Shkodër për herë të parë kam qenë me atë xhaket që thuti, ku më kanë thirrë gjykatë se s'kisha shkenë Shkodër kurrë. E kam shoqëruar. Kam qenë 93-shit. Ja ku e ke prënçë. E kam shoqëruar. Okay. Se goditi me kshuç. A dhe shkoj jo, nisë kanë godit me kshuç. Un kam jo, un kam vetëm një zgjidhje Murizi. Do të thras përsëri në emisionin më të parë, sepse kjo është për çfarë dështi, sepse kjo është një bisedë ndërprerë. Por tani më lejoni të bëj nderet e zotit shtëpis, ja u dhash fjalën pafund. Të gjitha lirit që patët, ajë se ka është apsirë koha, thashtë që të ambyllë dhe Anduena, të jelëm Anduenës 2 minuta, tregoni gentleman, mos e ndërhyni, Anduena ka nevoj për, ka një kohë të vetën, se si e thotë, që bëjnë një kjetësimi një ritëm. Hajde, Anduena, të ambyllë. Nuk ndalim do të nga natyra, zhej. Po. Ate, më thuaj vetëm një gjë, sa politik, sa drejtësi, sa ngërqe reale. Ke është folur pra të predhen e famshme, ekspertizat që janë bërë në shkollë, dua vetëm gjëra mundësisht sa më teknike, që riciklohen vazhdimisht në përzdo studia, po ato janë gjithsesi. Mund të kemi një surpriz? Mund të kemi surpriza. Cira mund të ishtë ajo? Por, Laboratori Romës mund të luaj një rol shumë decisiv dhe interesant përsa i përket rjedhës e timeve. Sepse nëse flasim për personazhe politik të cilët do të mbajnë përgjegjësinë kush e urdhëroi vrasjen e njerëzve në shesh, po do kemi edhe ekzaminim kriminalistik i cili do të tregoj se sa armë u përdorën, se vërtet u qëllua nga një apo nga shumë armë, dhe përpos kësaj, zoti Murizi e tha që për të zoti Basha është dukur i penduar, për mua jo, thjesht u shfaqësua se unë nga eksperienca nuk dëgjoj kur një vrasës të thotë, e, unë se kam vrarë, se kam vrarë unë, s'ka vrasës të thotë e kam vrarë unë. Por të penduar do kesh, zote Murizi, por jo zotin Basha. Zotin Basha në basa do të kesh të penduar, ashtu të pandehur. Po kurse si të penduar? Në basa u se di pëse. Sepse, pandehur e tha gjukatë. Sepse, zotin Basha është një njëri që do e tohet, dhe kurse si... Pra në nënhetimi a dha urdhë gjukatë. Pra po. Të penduarit janë tjetër kund. Dakord. Bëhen gjatë rrugës. Kemi son mbaron këtu. Po ja dhom vetes 30 sekonda të them diçka. Mendoj që jo dëgjon, e keni mikrofonin hapur dhe dëgjoni, lutem. Mendoj që ndoshta fillon një kohë zero, një vit zero që pa ndëshkueshmëria të shndrohet në ndëshkueshmëri kur kalohet caku i gjërave dhe kushtomos kur përkarimin e këti caku të vetë përmbajtjes dhe të nervave të forta që duhet nën presion, nën trysti, si që është rasti i protestave apo i demonstratave, si sa zëdi prenci, të pakten të kemi zero jetë njërzore. U bën përleshje, u doqë para pak kosh, po thuaj se gjysma e Parisit, e themi në mënyrë eufemike, po padi shumë zjarë dhe shumë përleshje, zero të vrarë, të plagosur, të lënduar, sa të dush, sepse francesët edhe kur gërvisten me Pirun, thonë që u plagosa. Por ama, zero të vrarë. Të mësojmë, të pak dhe sësit të jemi protestues, fort, por jo të mbetemi të vrarë në bulevard. Ka unë Artur Zhej, natë e mirë, faleminderit gjithë panelit.